Janë këto pasojat që sjell përdorimi I substancave narkotike. Për parandalimin e tyre sot, Policia e Kosovës ka mbajtur ligjeratë avidisuese në shkollën fillore në infraqërin në Podujevë. Në fushën e parandalimit janë realizuar vizita dhe kontakte me personelin e shkollës në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, ku edhe janë mbajtur ligjeratë apo ashtu janë shpërndar edhe fletushka. Me këtë rast gjatë kësaj ligjeratë u bë prezantimi mënyrave të mbrojtjes nga këto lëndë narkotike. Po ashtu ligjëruesi kësaj teme tregoi arsyen e këtij aktiviteti. Kryesisht ka qenë iniciativa e stacionit policor tek Podujevës, e cila ka një bashkëpunim të ngushtë me drejtorinë e arsimit komunal dhe kanë menduar që në kuadër të temave të cilat do zhvillohen në shkolla, edhe duke parë pak edhe trendin e situatës me substancë narkotike, kanë menduar që tema e drogave apo parandalimi I kësaj dukurie tek të rinjet edhe vendisimi tyre thjesht të jetë një temë e cila do të zhvillohet nëpër disa nga shkollat të kësaj komune. Nga kjo koca tregoi se gjatë kësaj kohë është një ngritje e dukshme e përdoruesve të këtyre substancave. Në baza mujore, në baza periodike, mirë po edhe në baza vjetore, nxjerrim analizat të cilat e identifikojnë situatën, se cila është situata në vendin tonë. Unë mund të them se në bazë të këtyre statistikave, do më thonë vendi ju në përgjithsi, ka ndoshta një ngritje të vogël, kryesisht abuzimi me substanca narkotike, marihuanë konkretisht, mirë po vërehet ndoshta një rramje e substancave të tjera, si që janë heroina apo substanca narkotike. Për idejnë e këti aktiviteti një nxënës e u shpresë është mjaft ndihmuese edhe efektive. Do me thonë që na informojnë neve ke mjaft, do me thonë që është për të mirën tonë, për shkak se nxënësa do me thonë anë do lëshinë smuj me bo gabime ndryshme gjatë jetës, edhe kjo ke do me thonë për parandalimin e gjërave të kësia, në këtë ras që ke droga, po ashtu droga ne e mësumë që ka pasoja ndryshme, si fizike, sociale dhe tjera. Ndërka që Togeri na informoi se me aktivitetet të tila do të vazhdojmë prapë, por me temat e cilat janë mjaft aktuali në vendin tonë, si që janë dhuna në familjen, në shoqëri, bullizmi, si dhe temat të tjera.